Krim urrëtie me motive racore. Ky besohet të jetë shkaku nga hetuesit për sulmin me armë në një supermarket në New York, ku 10 persona mbetën të vrarë. BBC raporton se një 18 vjeçari veshur me veshje ushtarake u arrestua pas një përplasje në vendin e ngjarjes në qytetin e Buffalo's. I dyshuari hyri në një supermarket të mbushur plot me njerëz të shtunën pasdite, përpara se të hapte zjarr. Ai përdori një kamerë për të transmetuar sulmin live në internet, tha policia. Presidenti i SBA-s Joe Biden dënoi atë dhe e quajti një sulm të neveritshëm. Ne po hetojmë këtë incident si një krim urrëtie dhe një rast të ekstremizmit të dhunshëm me motive racore, tha në një konferencë shtypi agent përgjegjës i zyrës së FBI-s në Buffalo. Nga hetimet e para, i dyshuari besohet se ka udhëtuar për disa orë për të arritur në zonën e populluar, kryesisht nga njerëz me ngjyrë. 13 njerëz u qelluan në total dhe shumica e viktimave ishin me ngjyrë, tha komisioneri i policisë në Buffalo.